Vizita e fundit e dyshës së Escobar Lajçak është nga më të rëndësishmet për të ardhmen e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Ndër çështjet e përmendura gjatë kësaj vizite është padyshim edhe një pikë që mendohet si e nxehtë, ajo e krijimit të bashkësisë së komunave serbe ose me terminin përveçëm Zajedicë. Gjatë kësaj vizite, sigurisht, është përmendur së paku në deklarimet për shtyp të Escobar, si çështje që duhet zgjidhur. Çka vihet re në qëndrimin diplomatik serioz, e flas në diplomacinë serioze, është se mendimi dhe qëndrimi i vendit që përfaqëson Escobar shpreh në fjalët, në nuancat e fjalëve, të zgjedhura me shumë kujdes, gjithmonë flas se diplomacia serioze i zgjedh me shumë kujdes fjalët, e prandaj hulumtimi ose leximi me kujdes i fjalëve të përzgjedhura prej tij për t'i drejtuar çështjes së Zajednicës është më shumë rëndësi edhe për ne. Gjatë gjithë prononcimeve të tij, gjatë gjithë të folurit të tij për këtë çështje, e ka konsideruar atë të ashtu quajtur marrëveshje si zotim që Kosova ka marrë ndaj faktorit ndërkombëtar, përfshirë edhe Serbinë edhe Bashkimin Evropian. E termi zotim shënon ose krijon një detyrim politik, shënon krijimin e detyrimit politik të vendit që ka marrë zotimin, por jo dhe të detyrimit ligjor ndërkombëtar. Zgjedhja e këtij termi për ta përshkruar vazhdimisht marrëveshjen për Zajednicën nuk është rastësishme, sepse tham në diplomacinë serioze nuk ka asgjë të rastësishme deri tek nuancat e fjalëve. Prandaj, ai zotim nuk krijon detyrim ligjor ndërkombëtar për Kosovën. E dyta është se vetë Serbia nuk mbështetet tek detyrimi ligjor ndërkombëtar që ta detyroi Kosovën për zbatimin e saj, meqense Serbia nuk e njeh Kosovën si shtet të pavarur dhe rrjedhimisht si palë në të cilën Serbia mund të hymë në marrëveshje ndërkombëtare. Si pas kushtetutës së Serbisë, shkurt, Serbia nuk mund të hymë në marrëveshje ndërkombëtare në një krajim të vetë. Sigurisht, kjo është një situatë paradoksale, një kurth që Serbia dhe kushtetuta e saj i ka kriju vetës, sepse nuk mund të qërtoj asë njëherë Kosovën, ashtë më pak të pa diku, se nuk po zbatoni marrëveshje ndërkombëtare të cilën e paska arritur në parë me Kosovën. Ky lak dhe ky kurth i duhet shtrënguar Serbisë edhe më shumë në vend se t'i lehtësohet. Po ashtu, është zotim sepse marrëveshjet ndërkombëtare ose traktatët ndërkombëtare marrin fuqinë e ligjit ndërkombëtar mbasi kanë kaluar procedurën e ratifikimit në kuvendet përkatës. Spaku ky është rast për Kosovën, Serbinë dhe megjithëse mund të ketë raste të tjera që ndjekin procedurë tjetër, por në këtë rast asnjë marrëveshje nuk merr fuqi ligjore ndërkombëtare sapo nuk është miratuar në parlament. Serbia nuk mund ta miratoj për shkak të atij kurthi që i ka ngritur vetës, dhe Kosova nuk e ka të plot ratifikimin, sepse është ndryshuar në themel nga gjykata kushtetuese, ajo marrëveshje e arritur. E theksoj edhe njëherë, Zajednica është emri përveç, shënon atë marrëveshje që u paraqit në kuvend. Ajo marrëveshje dhe ratifikimi i saj është shfuqizuar në esencën e vetë nga gjykata kushtetuese e Kosovës dhe pra si e atill
nuk ka më vlerë të qenit ratifikuar. Mund të jetë ratifikuar diçka tjetër, ndoshta mund të qëhot një projekt tjetër, por ajo si që ishtë ashtu, nuk është ratifikuar, sepse është hedhur poshtë e ratifikim nga Gjykata Kushtetuese e Kosovës. Serbia nga ana e saj, thamë nuk mund të ngrejë në asnjë institucion ndërkombëtar si pa di që Kosova nuk po realizon, nuk po i përmbahet marrëveshjeve ndërkombëtare. Për çudi, këtë që nuk mund ta bëjë Serbia, e bëjnë në Kosovë avokatët e saj shqiptarë, duke e konsideruar atë që Escobar e quan zotim, duke e cilësuar me një term tjetër, traktat ndërkombëtar, marrëveshje ndërkombëtare. Është e habitshme se derisa Escobar e quan atë zotim të Kosovës, një nga juristët më të njohur, ose që mban vetën ndër specialistët më të mirë të së drejtës ndërkombëtare në Kosovë, Enver Hasani, e quan atë me termin më si tush detyrues traktat ndërkombëtar. Ka një dallim të madh midis të qenit zotim ndërkombëtar dhe të qenit traktat ndërkombëtar. Escobar thotë është zotim dhe pra krijon detyrim politik për jo ligjor ndërkombëtar. Enver Hasani e quan traktat të lidhur midis Serbisë dhe Kosovës. Me këte, duket se në Kosovë po e marrin përsi për disa që t'ja lehtësojnë punën Serbisë. Meqë Serbia nuk mund ta qortoj Kosovën për mosbatim të marrëveshjeve dhe traktatëve ndërkombëtare, këtë atë rrepojnë avokatët e saj në Kosovë. Do duhet të ishte e kundërta. Megjithëse për Kosovën nuk është argumenti kryesor ky, që Serbia nuk e ka ratifikuar, megjithatë ky lak që Serbia e ka ngritur vetes, jo t'i hiqet Serbisë e t'i vihet si lak në fytë Kosovës që ta shtërngoj, ta detyroj, si që thonë ata avokatët e Serbisë, ta respektoj një marrëveshje ndërkombëtare që ka bërë. Prandaj, ky nuancim fjalësh nuk është thjesht nuancim fjalësh, është shprehje e qëndrimit, e qëndrimeve. Është shprehje e qëndrimit Amerikan së Kosova ka një zotim, që i krijon një detyrim politik, të mbaj fjalët që jep andaj këtij ndërkombëtarëve, dhe ka një qëndrim që është shumë lehtësues për Serbinë, që e lehtëson Serbinë, për Serbisë, që e bën atë punë që Serbia nuk mund ta bëjë vetë, e që është cilësimi i saj si traktat ndërkombëtar detyrues për Kosovën, për të spa.